gjithë sistemi shëndetësor është në gatishmëri flotë, ashtu sikurse në të gjitha ditët e vitit, sidomos në këtë vit pandemie, të gjithë jemi të angazhuar maksimalisht në gjithë terren. Strukturat e urgjencës kombëtare nëpërmjet 127 janë në gatishmëri flotë, por ndërsi të gjitha spitalet kanë marrë masat për stafet në gatishmëri, janë vendosur gjithashtu përveç stafeve të përforcuara edhe mjek të cilët janë pra on call apo të cilët mund të rriten në rastet kur flukset mund të jenë të rritura. Është një ditë, po themi që ne duhet të tregojmë kujdes, pasi dita e sotme do të jetë një ditë e hapur, pra nuk do të jetë ora policore, por kjo nuk do të thotë që të ulet vigjilenca, kontrolli dhe kujdesi, pasi ne e dimë shumë mirë që virusi është duke qarkulluar, varianti i ri Omicron që tashmë është një variant shumë shqetësues për të gjitha vendet, është shqetësues edhe për ne. Duhet që të gjithë të jemi të sigurt edhe për sa i përket mjediseve që do të frekuentohen, bare apo restorante, për të zbatuar protokollet.